fundit janë kryer 193 testime, nga të cilat janë konfirmuar 14 raste pozitive, përkatësisht 10 raste në Tiranë, 2 raste në Shkodër, 1 rast në Krujë dhe 1 rast në Durrës. Rastet e konfirmuar gjatë 24 orëve të fundit janë kontakte familjare të rasteve pozitive dhe disa prej tyre janë raste të reja në proces hetimi. Pjesa më e madhe të prekurve në 24 orët e fundit janë simptomatik, domethënë me shenja klinike. Vijon të ketë shtrime të reja dhe rritje të rasteve në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 30 pacient, 6 prej të cilëve janë në terapi intensive dhe 2 prej tyre janë tashmë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 13 qytetarë, duke çuar numrin total të tyre në 938. Në vendin tonë janë 274 persona aktiv me COVID-19 dhe rreth 70% e tyre janë nga Tirana. Por për situatën në spitalin infektiv dhe masat që janë marrë do të kemi në lidhje gazetaren Angela Celibashi. Angela, të përshëndes, pas rinfektimit të mjekut, a ka masa shtesë në spitalet tona? Përshëndetje Besa, në fakt masat shtesë në për spitale janë marrë, si të thuash, me njëherë pas hapjes graduale të sistemit shëndetësor, apo edhe më në fund fare hapjes thuajse totale pikërisht në këto sisteme, ku nuk mund të lejojë njëri të futej në ambientet e spitalit infektiv, pa maska, apo pa matur më parë temperaturën, edhe pa marrë të gjitha masat e nevojshme sa i përket, si të thuash, vizitës paraprake për situatën e COVID-19. Rinfektimi i mjekut në fakt në spitalin nga spitali i Durrësit ka sjellë edhe një herë në vëmendje shqetësimin e madh të gjithë ekspertëve se personat të cilët pavarësisht se kanë kaluar COVID-19 dhe kanë kaluar infektimin mund të jenë përsëri viktima, nëse mund ta quajmë kështu, të infektimit me këtë virus, siç ishte edhe rasti i doktorit në qytetin e Durrësit, i cili pas ditën e djeshme është shtruar në spitalin infektiv. Edhe së bashku me të, në fakt ka patur edhe raste të reja të shtrimeve në spitalin infektiv, në spitalin COVID-1, i cili aktualisht është spitali vetëm ku po trajtohen të prekurit me COVID-19, numri i personave të shtruar në këtë spital ka shkuar në 30 dhe kemi 6 persona në terapi intensive dhe 2 prej tyre janë të intubuar. Duhet theksuar në fakt se personat apo pacientët të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe që kanë qenë të shtruar tek spitali i sëmundjeve interne janë ata të cilët kanë edhe probleme dhe rrezikshmëri më të lartë pas prekjes me COVID-19. Duhet theksuar në fakt se ka patur mes të shtruarve, pjesa numri i pacientëve të cilët janë në terapi intensive, ka edhe nga ata, një pjesë e konsiderueshme mund të themi, të cilët kanë qenë pacient të spitalit të sëmundjeve të brendshme. Pra duhet thënë se situata e përhapjes së COVID-19 në spitale dhe në qendrat shëndetësore në kryeqytet, por jo vetëm, ka qenë problematike dhe përhapje e gjerë e COVID-19 në shoqërinë dhe në mes qytetarëve tanë. Dhe pikërisht për këtë rritje të numrit të infektuarve në javët e fundit duhet të pyes, po kapacitetet në spitalin infektiva janë të mjaftueshme apo do të flitet ndoshta për të rihapur spitalin COVID-2? Në fakt, për rihapje të spitalit COVID-2 nuk është folur edhe nuk është përmendur nga Ministria e Shëndetësisë, megjithse gati një javë më parë Ministria e Shëndetësisë së bashku edhe me kryeministrin Edi Rama inspektuan apo hapën strukturën spitalore në fakt në autostradën Tiranë-Durrës, struktura spitalore se spitali COVID-4 quhet, i cili bëhet gati në fakt për të pritur dhe për që në gatishmëri për çdo rast përkeqësimit të situatës edhe të rritjes së menjëhershme të numrit të prekurve, të cilët janë simptomatik dhe kanë nevojë për shtrime dhe për kujdesin shëndetësor pikërisht në ambientet e spitaleve. Spitali COVID-4 do të jetë një ambient, një spital i cili do të pres ata persona të cilët pavarësisht se janë ende me simptoma dhe nuk janë negativizuar nga COVID-19, ka nevojë për një shqetësim, ka nevojë për një rast dhe mjekim nga mjekët e spitalit, nga mjekët e spitaleve të ndryshme në fakt. Ajo që ndodh aktualisht në spitalin infektiv është edhe momenti i cili bashkëshorti në fakt është duke pritur
nga momenti në moment që të dalë bashkëshortja e tij nga spitali infektive, cila ka rezultuar e prekur me COVID-19, bëhet fjalë për shtetasen ukrainase, e cila rezultoi e prekur me COVID-19 dhe ishte rasti i parë në qytetin e Sarandës. Ajo ka qenë shtruar në spitalin infektiv për disa ditë në fakt dhe fatmirësisht mësohet se është negativizuar dhe pritet që të dalë nga spitali ditën e sotme, siç e pat edhe nga pamjet bashkëshorti i saj është duke pritur me lule në duar për t'i uruar asaj shërim të shpejtë dhe për ta kaluar sa më parë të gjithë situatën, por gjithsesi pavarësisht se ajo do dalë nga spitali, do të jenë edhe 14 ditë të tjera, të cilat do ta detyrojnë, apo si të thuash është një mas sigurie, për të qëndruar e izoluar në banesën e saj. Qartë, falenderoj Angela Celibashi që ndave me ne edhe këtë moment të veçantë dhe ju urojmë sigurisht shërim të shpejtë të gjithë atyre që janë prekur nga COVID-19. Do të vazhdojmë flasim për zhvillimet në politikë. Presidenti Ilir Meta nga Laçi ka komentuar arritjen e marrëveshjes për reformën zgjedhore si një hap pozitiv, por theksoi se qytetarët prisnin edhe më shumë. Mendoj që është hedhur një hap shumë i rëndësishëm përpara. Kur kam parasysh se cila do të ishte pasoja nëse nuk do të kishim pasur një marrëveshje konsensuale midis palëve. Pra, ndoshta ka shumë qytetarë, raportorë që nuk janë shumë të lumtur sepse kanë pritur ndryshime edhe më thelbësore të sistemit. Por çdo gjë, fakti që kemi një marrëveshje konsensuale është shumë pozitiv, po të kemi parasysh se cila do të ishin pasojat e menjëhershme të kalimit të njanshëm të një reforme zgjedhore. Do ishin pasojat shumë të rënda. Në atë parë do zgjeronin zonën si përcjelljen e shpejtë të negociatave me Bashkimin Evropian, dhe së dyti do të radikalizonin edhe në tej situatën e brendshme që edhe kështu ka qenë edhe është mjaft e tepërt për të komunitet dhe popull me kaq shumë probleme sociale. Ndërkaq, me firmosjen e marrëveshjes për ndryshimet në kodin zgjedhor, opozita ka nisur lëvizjet e para. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur aleatët për të diskutuar mbi strategjinë që do të ndiqet zhvillimet, i ka ndjekur gazetari i televizionit Ora Everest Dedaj. Everest, të përshëndes. A ka një vendim se çfarë hapash do të ndjekë opozita? Kryesia e Partisë Demokratike vjen mbledhjen prej më shumë se një ore, pra prej orës 11, ndërsa po diskutohet e gjithë procesi politik, por jo vetëm, edhe përgatitja për procesin elektoral të ardhshëm. Kryetari i Partisë Demokratike në mbledhjen e sotme ka lajmëruar nisjen e procesit për primin brenda strukturave të partisë. Në para 2 vitesh kur u ndryshua statuti i Partisë Demokratike, kjo forcë politike e para forcë në Shqipëri duhet futi parimin e primit për zgjedhjen e kandidaturave për deputet, por edhe për kryetar bashkie, dhe nga 20 qershori të gjitha strukturat e Partisë Demokratike do të hartojnë listat e kandidatëve dhe do të votojnë për emrat të cilët pra vetë antarët e partisë mendojnë që duhet i përfaqësojnë në parlament, por edhe në pushtet vendor. Ky proces parashikohet të zgjasë nga 20 qershori deri me 15 shtator, e më pas Partia Demokratike pritet që të njihë zyrtarisht fushatën për zgjedhjet parlamentare. Gjithsesi, zoti Basha në këtë mbledhje ka diskutuar edhe sa i përket programeve elektorale të Partisë Demokratike, programit ekonomik dhe jo vetëm, ndërsa ju ka kërkuar gjithë zyrtarëve që të jenë gjithkohës në takime me qytetarët, në kontakt me strukturat dhe pra në farë forme të nisin të gjithë përgatitjen për këtë proces. Është një zhvillim për faktin kjo edhe sepse pra përmbyllet një debat politik sa i përket reformës zgjedhore, e cila për Partinë Demokratike është cilësuar si mjaft e rëndësishme, duke nisur në këtë formë strukturimin për të bërë gati për fushat elektorale. Në këto momente sapo ka përfunduar mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike, ndoshta mund të kemi edhe një komunikim të zotit Basha në fund mbledhjes, edhe pse ende zyrtarisht pra nuk është njoftuar. E qartë, Everest, marrëveshja arritur me mazhorancën, e ka kënaqur Partinë Demokratike në një farë mënyrë?
Është marrëveshje për të cilën Partia Demokratike u investua kryesisht, janë disa pika të rëndësishme që Partia Demokratike i kërkoi, siç është identifikimi biometrik dhe kjo u pranua nga mazhoranca, gjithashtu ajo çfarë solli debat është edhe mënyra se si komisionet pra elektorale, komisionet zgjedhore formatohen, janë disa pika të rëndësishme që sipas Partisë Demokratike janë një garanci e rëndësishme sa i përket proceseve elektorale. Gjithsesi, ajo çfarë Partia Demokratike thotë është fakti se duhet një vullnet politik në mënyrë që zgjedhjet të jenë përfundimisht të lira dhe të ndeshme, një vullnet që të paktën edhe nga deklaratat publike ditëve të fundit, sipas Partisë Demokratike, konkretisht kryetarit Lulzim Basha, kjo qeveri nuk e ka pra për të mbajtur zgjedhjet të lira dhe të ndeshme. Në qoftë se pyetet a i ka kënaqur, fakti është që janë vetëm disa garanci të cilat për Partinë Demokratike janë fituar nga ky debat dhe nga ky proces i cili u garantua edhe nga ndërkombëtarët sa i përket kodit zgjedhor. Çështjet janë diskutuar teknikisht. Në nivel politik pritet të ketë një diskutim, një tryezë tjetër? Nuk besoj të ketë një tryezë në nivelin politik përveç faktit se her pas herë do të ketë të mbledhje të Këshillit Politik për të adresuar edhe disa çështje tjera siç kanë të bëjnë me ligjin e partive politike, me financimet dhe disa çështje tjera të cilat pritet të konkludohen dhe të reflektohen pastaj në kodin elektoral. Pra niveli më i lartë ku mund të ketë debat është Këshilli Politik, edhe pse duhet theksuar se për çështjet kryesore deri në këtë moment, siç ishte administrata zgjedhore, palët politike tashmë janë dakordsuar dhe e kanë firmosur marrëveshjen, ndërsa peshën kryesore e kanë ekspertët të cilët po e draftojnë dhe po e kthejnë marrëveshjen nga një marrëveshje pra në terma kryesore politike për ta draftuar në nende më pas për ta dërguar si projekt ligj në parlament. Dhe sa i përket kushtit kryesor të Partisë Demokratike e qeverisë tranzitore, çfarë ndodh? Është një kusht i cili duhet theksuar se Partia Demokratike është tërhequr nga debati kryesisht në Këshill Politik, por edhe në debat që është zhvilluar për 2 ditë me radhë në rezidencën e ambasadës amerikane, duke theksuar se ky pra është një kusht për cilin Partia Demokratike vazhdon dhe qëndron, vazhdon dhe kërkon, por nuk është një kusht i cili ka diktuar, po themi, reformën elektorale. Pra Partia Demokratike nuk e ka vendosur si kusht për sa i përket reformës elektorale, duke e lënë si çështje dytësore. Edhe pse për Partinë Demokratike është mjaft i rëndësishëm për faktin që, siç e thash, kryetari Basha deklaron në vazhdimsi se zgjedhjet e lira ndeshme përtej instrumentave që garantohen në kod zgjedhor dhe në ligjet e tjera, kërkon vullnet politik që të ketë zgjedhje të lira dhe ndeshme, dhe kjo sipas tyre pra e garanton vetëm qeveria tranzitore. Por kjo nuk është kthyer në një kusht për të bllokuar reformën zgjedhore. Në qartë, faleminderit Everesdaj për të gjitha detajet që ndave me ne, sigurisht zhvillimet e tjera në vijim, edhe nëse do të kemi një deklaratë zotit Basha, do të na i pasqyrosh në edicionin e ardhshëm. Faleminderit. Faleminderit. Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për 37 vjeçarin Roland Kryemadhi, i cili 4 ditë më parë u arrestua në Kamz. Avokati i tij thotë se ngjarja u hiperbolizua pasi atij nuk u gjetën as armë. Ai ka një bindje që nuk janë kryer të vepra penale për të cilat realisht i atribuohen nga policia gjyqësore e më pas për fat keq edhe nga prokuroria. Aty është fillimisht është thënë sikur ky person kishte armë, kishte qelluar madje armë, kishte terrorizuar dhe qytetin. Po është bërë një kontroll i imësishëm i banesës, se nuk është gjetur asnjë lloj arme luftarake, qoftë armë zjarri pistolet, qoftë armë Kalashnikov siç u pretenduan media para disa ditëve. Kjo është arsyeja që duket që edhe policia gjyqësore ka hiperbolizuar ngjarjen. Është e vërtetë që ky ka kundërshtuar shoqërohet në punësitë e policisë në gjykatë, për shkak se ndodhej në kushte të një varfërie ekstreme ekonomike dhe duhet siguronte disa të ardhura për familjen. Madje nuk ka qenë dhe i qartë sepse duhet shoqërohej me policinë në gjykatë kur mund të shkonte edhe vetë personalisht. Kjo është arsyeja që ai mendon që mund të mbrohet edhe vetë pa praninë e avokatit. OFL-ja ka dërguar një numër të lartë të dosjeve në SPAK, por një pjesë e madhe e tyre janë kthyer mbrapsht. Për të diskutuar mbi këtë situatë do të kemi në lidhje gazetarin Besar Bayraktari. Besar, të përshëndes. Besa, përshëndetje. Përse ka ndodhur kjo situatë? Përse SPAK-u i ka kthyer këto çështje?
Fakt që nga nisja e operacionit nga ana e agjentëve të OFL-s pas vetë deklarimit të personave të dënuar të pasurisë të tyre në prokurinë e posaçme antikorrupsion janë dërguar 148 dosje, 48 prej të cilave janë kthyer nga ana e SPAK Policisë së Shtetit për të verifikuar dhe për të plotësuar më tej dosjet. Në fakt ata janë konsideruar në kundërshtim me aktin normativ të datës 31 janar dhe për këtë arsye ka ndodhur kjo procedurë. Mes rasteve të shumta të cilet janë kthyer është edhe rasti një të dënuari nga qyteti i Durrësit, i cili është dënuar në vitin 2000 dhe pasi ka përfunduar dënimin, ai është nënshtruar ligjit antimafia dhe ka justifikuar pasurinë dhe pas kësaj kohe pasurisë së tij i është shtuar blerja e një motori dhe për këtë arsye ai është bërë pjesë e ligjit special dhe duhet të justifikonte pasurinë. Për këtë arsye në fakt SPAK ka kërkuar që të rikthehet pasi nuk përbënte pjesë tek akti normativ tek ligji special nga ana e policisë ashtu siç është cilësuar. Ndërkohë në fakt nga ana e prokurisë së posaçme antikorrupsion mes këtyre shumë dosjeve, 5 prej tyre janë dërguar për konfiskim pranë gjykatës së shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ndërkohë dhe për 5 të tjera janë kërkuar zgjatja e afateve pasi ka kaluar afati 4 mujor dhe për këtë arsye po kryen hetime dhe verifikime të mëtejshme. E qartë. Ndërkohë, Besar, nga dosjet që ti përmende, rreth 140, sa prej tyre janë kthyer nga SPAK? Po Besa, nga 148 dosje të dërguar në total nga operacioni Forca e Ligjit pranë prokurisë së posaçme antikorrupsion, 48 prej tyre janë kthyer për verifikime të mëtejshme dhe hetime nga ana e policisë dhe agjentëve të OFL-s. E qartë, kjo do të shërbej pra si një formë për të plotësuar këtë dosje? Po Besa. Faleminderit Besar Bayraktari për të gjitha detajet. Faleminderit juve. Do të vjojmë mëtej, një 58 vjeçar u arrestua nga policia e Përgatitit pasi tentoi të vrasë me armë zjarri një çift bashkëshortësh. Ngjarja u regjistrua në fshatin Buçimas, ku familjet janë fëmijë. Në pranga përfundoi Izet Hoxhallari. Pas një konflikti ai qelloi me armë zjarri ndaj Ilir Oldashit dhe bashkëshortes së tij. Policia thotë se pas reagimit në kohë arrestoi 58 vjeçarin dhe shmangu për shkallëzimin e ngjarjes. Në cilësinë e provës materiale u gjet dhe u sekuestrua arma e zjarrit me 4 fishek në krërin e tij. Saranda është një prej qyteteve turistike më të kërkuara për pushime, por pas anullimit që detyroi pandemia e koronavirusit, prenotimet ende nuk kanë nisur. Lidhemi me gazetaren Angela Lushka, e cila na tregon më shumë për situatën në Sarandë. Angela, të përshëndes. Besa, të përshëndes. Jemi në fillim të muajit qershor. Sa i përket prenotimeve, po. Po. Pavarësisht se shënuam vetëm një rast pozitiv me COVID-19, kemi një dëmtim të jashtëzakonshëm të industrisë së turizmit në Sarandë. Hoteleria, e cila ka pasur edhe anullim total të gjitha prenotimeve, ende nuk ka filluar të ketë rezervime të reja nga turistët e huaj. Kjo edhe për shkak të mbylljes së kufive dhe të lundrimit detar. Në Sarandë rrinin rreth 2 kroqera në javë, çfarë do të thoshte 4000 turistë ditor për Sarandën. Një pjesë e mirë e tyre frekuentonin kryesisht restorantet, të cilat për këtë arsye janë hapur vetëm gjysma e tyre. Gjithashtu hotelet nuk kanë filluar ende të kenë punë, ata cilët janë hapur kanë filluar vetëm përgatitjet dhe ende stafi nuk e kanë gjithsej të plotësuar. Gjithashtu kemi të bëjmë edhe me lokalet buzdetit, buzë shëtitore i Sarandës, të cilët nuk janë hapur për shkak të punimeve në lungomare. Kemi parasysh edhe mungesën e transportit publik, e cila ka bërë të pamundur të shkuarit të turistëve në Syrën e Kaltër, në Butrint, edhe nëse të kishin turistët, do të ishte e pamundur vizitimi i këtyre pikave kyçe, pasi pjesa më e madhe e turistëve ditor shkojnë pikërisht në këto destinacione. Përsa u përket Besa turistëve vendas, ata cilët presim të kemi këtë vit, janë kryesisht vetëm për gjatë fundjavave. Në rreth 5-6 javët e fundit kemi pasur një dyndje kryesisht të kryeqytetasve, por 2 javët e fundit për shkak të fundjavave me moti jo fort mirë, numri i tyre ka ardhur në ulje. Gjithsesi, sipas hotelierëve dhe operatorëve turistik, duhet të presim datën kryesisht 20 korrik për të parë nëse do të kemi turizëm apo jo në Sarandë. Deri më tani gjithçka duket e paralizuar dhe puna ende nuk ka filluar. Faleminderit Angela Lushka, ishte e pritshme ndoshta edhe nga ekspertët e parashikuar për shkak të situatës së pandemisë. Megjithatë, pozitive është fakti që do të kemi dhe strategji të hartuara nga Ministria e Turizmit. Faleminderit Angela.
punë të Dhe mbarë. pikërisht për këtë strategji do të flasim në lajmin në vijim. Ministri i Turizmit Blendi Klosi dhe ajo e Kulturës Elva Margariti kanë paraqitur një projekt që do të ndiqet për të ofruar më shumë pushues në Shqipëri. Ruajtja e higjienës dhe ulja e çmimeve do të jetë me prioritet. Task Force e Turizmit ka zgjedhur manastirin Fjetja e Shënmërisë në Parkun Arkeologjik Kombëtar Apolini për të zhvilluar mbledhjen e parë për këtë vit. Në fjalën e tij, ministri Blendi Klosi e vuri theksin e diskutimit mbi masat e higjienës në plazhe. Vijën bregdetar, një pasuri të jashtëzakonshme që ne kemi, ta kemi shumë të tepër të mirë administruar, ta kemi një pasuri e cila nuk është pasurinë dhe mall pa zot dhe mund të zihet nga njëri dhe nga tjetri, por duhet të jetë një sistem i integruar, transparent i menaxhimit të saj, por që duhet të prodhojë më shumë para në radhë parë për bashkinë dhe nëpërmjet këtyre parave plazhet pastrohet më mirë, të mirëmbahet më mirë, të shtohet siguria në plazhet tona, pra të kemi më shumë siguri në plazhet tona, por dhe të kemi më shumë higjenë. E pranishme në këtë takim ishte dhe Ministre e Kulturës Elva Margariti, e cila në fjalën e saj u ndal tek paketa për sitët kulturore dhe muzet. Momenti më i duhur që të gjendemi pranë pasi mendojmë fort që këtë vit do të kemi gjithmonë më tepër një turizëm lokal, por mbi të gjitha kemi ardhur me një ndihmë të madhe ekonomike, që është ajo që na është kërkuar edhe nga agjencitë, me çmime pothuajse simbolike për sa i përket muzeve dhe parqeve arkeologjike. Të dy ministrat folën për paketet të përbashkëta turistike me kosto të ulët, në mënyrë që të ketë një ndikim pozitiv në ecurinë e turizmit të gjatë këtij sezoni turistik të ndikuar nga pandemia e COVID-19. Rritja e të ardhurave në Bashkinë e Tiranës nuk ka ndikuar në shlyerjen e detyrimeve të prapambetura. Raportet bëjnë të ditur se 21.5% të borxheve të pushtetit vendor e mban kryeqyteti, ndërsa shtohet se në vitin 2019 Velia i mban rekordin edhe për lejet e ndërtimit. Edhe pse për vitin 2019 Bashkia e Tiranës shënoi një buxhet rekord prej rreth 18.3 miliard lekësh, kryeqyteti sërish mban vendin e parë për stokun e detyrimeve të prapambetura. Sipas raportit të financave vendore, rezulton se Tirana zë 21.5% të totalit të këtyre detyrimeve në vlerën e 1.7 miliard lekëve për gjatë vitit 2019. Borxhi është krijuar pavarësisht rritjes së të ardhurave, sidomos nga taksa e ndërtimit në infrastrukturë, ku 73.8% e totalit u arrit të mblidhej duke kapur vlerën e 6.2 miliard lekëve. Pavarësisht premtimit të Veliajt për ndërtimin e hapësirave të gjelbra, vrulli i ndërtimit ka vazhduar. Në 9 muajt e parë të vitit 2019 janë dhënë 1.2 milion metra katror për sipërfaqe ndërtimi, duke shënuar një rritje me 57.8% krahasuar me një vit më parë. Një ndër taksat që i siguron edhe një numër të lartë të ardhurash Bashkisë së Tiranës është dhe ajo për pasuritë e paluajtshme. Nga shuma e mbledhur prej të gjithë bashkive për gjatë vitit 2019, 43.5% e totalit hyn në buxhetin e kryeqytetit. Sipas raportit, kjo për shkak të përqendrimit të një numri të lartë banesash dhe ndërtesash. Pavarësisht këtyre, borxhi publik i Bashkisë së Tiranës përllogaritet në më shumë se 2 miliard lekë, por kryebashkiaku do ta shtojë këtë barë me kredin për ndërtimin e teatrit kombëtar. Këtë vit në Bregdetin e Shëngjinit pushuesit nuk do të shohin kontenierët e mbeturinave, subjekte do t'i nxjerrin ato të paketuara dhe do t'jenë mjetet e pastrimit që do t'i transportojnë. Gjatë sezonit turistik në Shëngjin do të aplikohet një sistem ndryshe e menaxhimit të mbetjeve. Për gjatë Bregdetit nuk do të ketë asnjë kontenjer mbeturinash, por njësitë e shërbimit do t'i nxjerrin mbetjet e paketuara pas mesnate, nga ku do t'i marrin mjetet e pastrimit. Kryebashkiaku i Lezhës i gjatë një takimi me operatorët turistik, të cilët i paralajmëroi me masa të forta deri në bllokim aktiviteti për ata që nuk do të zbatojnë rregullat. Ata biznese që do kapen, duke hedh mbeturina para orës 12 natës, do të gjobiten një herë, do të gjobiten 2 herë, të tretën herë me një task force që do ndërtohet, do të bllokohen, do vetë shriti si biznese që kontribuojnë negativisht në turizëm dhe janë docë të ambientit dhe rrezik potencial për sëmundje. Me këtë sistem menaxhimi, Bashkia e Lezhë synon të eliminojë ndotjen dhe të krijojë një mjedis sa më të pastër për pushuesit të gjatë sezonit turistik në Shëngjin.